بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shikues të nderuar, paqja begatit mirësitë e Allahut azza wa jall qofshin mbi ju. Takojmë sërish që të flasim për moralin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Për moralin e krijesës më të moralshme që kishte në sipërfaqen e tokës ndonjëherë. Padyshim që morali i tij buronte nga libri madhështor i Allahut azza wa jall Kur'ani dhe se Allahu azza wa jall moralin e tij e solli dhe na i dha neve si një shëmbulltyr se si të jetojmë të moralshëm dhe se si të qasemi jetës në këtë botë duke pasën gjithmonë parasysh moralin në të gjitha situatat me të satë ka mundësi që njëri të balafaquaj me to. Muhamedi alayhi salatu wasalam, ashtu si që kemi përmend, ishte më i moralshëm sa i përket dhe thëtë vërtetësisë asaj që fliste dhe sa i përket besnikris që kishte kur i besoj ati diçka. Ajo që u përmend ishte shumë pak nga jetesa Muhammed Arisoton e cila ishte e pasur dhe kishtën të shumë thesar që një nuk i kemi përmend të cilat ndalin pa vërtetësia Muhammed Arisoton atë që e fliste dhe besnikria e ti në ruajtjen e emanitit, por një vetëm sinjalizuam në diçka dhe pastaj u tregojmë njerëzve që duhet që të mësojmë për Kur'anin, të mësojmë për moralin e Muhamedit alayhis salam që përmendet në Kur'an, pastaj edhe ti shfletojmë librat e haditheve të pejgamberit alayhis salam dhe librat që flasin për jetën e dërguarit alayhis salam të historisë të të sirës, që të kuptojmë për moralin e Muhamedit alayhis salam në të gjitha arrafshet dhe aspektet. Por ne vetëm po përmendim diçka dhe po sinjalizojmë dhe pastaj dëshirojmë që të mësoj më shumë dhe të thellohemi në studimin e moralit të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Sot me lehen Allah azza wa jall do të flasim diçka për drejtësinë e Muhamedit alayhi salatu wassalam mes njerëzve. Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte ai njeri që i zbriti Kur'ani dhe Kur'ani ishte një libër që urdhëron në drejtësi. Allahu azza wa jall e urdhëron Muhamedit alayhi salatu wassalam përmes ti dhe njeve dherë në ditë një gjukimet, që wa i dhe kull tëm fa'dilu, që kur të flisni drejt. Njerëzit mësë shumë të në këtë botë bëjnë zulëm pa drejtësi me gjuhët e tëre. Dhe tëtë, kur njeri ju nuk fletë drejt, kur njeri ju nuk eman krahun ati që është i drejt, kur njeri ju nuk gjukën për atë i cili është në drejtësi dhe thret në drejtësi, ky njeri bëhet i pa drejt dhe bëhet zulumqar, mizor. E Allahu Azza wa Jall, këtu thot, kur të flitni, falenit e drejtën, kur të flisni, flisni drejt, pa marë parasysh, a është në favor tuajnë apo në disfavor tuajnë. Për këtë Muhamedi alayhi salatu wassalam, ishte i drejt kur fliste, qoftë edhe nëse drejtësia kërkante që t'ja maj anën dhe krahun e palës tjetër. Do të thotë njëherë prej herave, Muhamedi alayhis salam duke qëndru në namaz, pran ti silën dy nga shërptorët apo nga njerëzit që ishin në ushtrin e kurejshit dhe me kazve kundër Muhamedi alayhis salam që kishin arë për të luftuar Muhamedi alayhis salam në betejën e Bedrit. Dhe këta dy i kishin zën dhe dëshirojnë që të mirrin informata prej tëra. Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte në namaz dhe Ali radhiyallahu anhu me një grup sahabësh i sallën ata. Po kur e pa Muhamedi alayhi salatu wasalam se është duke u falur, e pritën derisa të përfundojë ai namazin. Po gjatë kësaj periudhe ata i bënin tyrysni atyre se duke u munduar që t'i marrin informata se sa persona janë ata dhe çfarë përgatitje kanë ushtria Mekës dhe kështu me radhë, dhe ata e flisnin të drejtën ndërsa pala e sahabëve mendonin që ata e nduke gënyu. Pejgamberi alayhis salam, pasi që përfundoi namazin dhe selam, u këthyka Ali radhiyallahu anhu. Tha, kur e fliste të drejten, ju e qërtonit. Dhe kur filloj që të gënjej, ju e braktisët dhe e besut. Thot, djemt, këta djelmoshat, jenë duke e thënë të vërtetën. Ata jenë të përgaditur kështo dhe kështo dhe vendqëndrimi të në është këto.
ashtu se që lajmërun. Thot edhe lëshëjin i këta. Pejgamberi alaihi salatu wasalam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja mojti krahun e atyre që ishin në ushtrinë e armikut që kishin ardhur për ta luftuar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, por e tha të vërtetën, ata e tregonin të vërtetën, ndërsa Ali radhiyallahu an dhe pala e sahabëve mendonin që ata janë duke gënyy. E pejgamberi alaihi salatu wasalam tha, ata e than të vërtetën, ndërsa ju nuk e besonet. Ndërsa kur ja u bënën juve çefin ato që ju dëshironet, ata i latë, ndërsa ata aty nuk e than të vërtetën. Nga kjo, në mënyrë shumë të shkurtër, kuptojmë që Muhamedi alaihi salatu wasalam, edhe kur e drejta e vërteta thuhej nga armiku i tij, pejgamberi alaihi salatu wasalam, e pranonte dhe gjykonte në favor ti, e lëra më që nëse e vërteta vjen nga dikush që ishte nga besimtarët, nga muslimanët. Drejtësia Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me shoqërinë e tij, me rrethin ku ai jetonte. Fillimisht Muhamedi alaihi salatu wasalam ishte shumë i drejtë në familjen e tij. Dhe gjithherë tregonte se ku është ajo peshurja me të cilën matet njeriu se është i mirë apo jo. Dhe ngritte atë peshore tek çështja e familjes. Dhe thonte më i miri josh është ai që është më i mirë me familjen e tij. Ndërsa unë jam më i miri që sillem më së miri me familjen time. Muhamedi alaihi salam këtu tregonte që drejtësia fillimisht duhet që të fillojë prej shtëpisë. Do thotë njeriu si zot shtëpie, si krye familjar, asese nuk duhet që pozita që e ka, posti që e ka në familje, në shtëpe, të bëj atë që ky njeri të mos e ketë parasysh nocionin e drejtësisë, të mos e ketë parasysh këtë moral të lartë që është drejtësia, apo të shty pozita e ti, dhe të shty, do të thotë, aja se ky është përgjegjës si tëre që të bëj zullum. Muhamedi alaihi salatu wasalam asnjëherë nuk kishte bërë zullum në shtëpinë e tij, dhe këtë dëshmojnë bashkëshortet e tij dhe e dëshmojnë edhe ata të cilët ishin në shërbimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Saqë zullumi në tek Muhamedi alaihi salatu wasalam nuk kishte hise as edhe një çortim që t'ia bënte dikujt, edhe nëse ka mundësi që të gabojë dikush, por Muhamedi alaihi salatu wasalam gabimin e ti nuk e këthen të me zullum, me qërtim, por munduaj që ta përmirsoj atë, pa e ofendu, pa e qërtu dhe pa i bë ati zullum. Për këtë Muhamedi alaihi salatu wasalam ishte i kujdesshëm që në shtëpinë e ti të ketë drejtësi. Sa herë që a i furnizon të shtëpit e tia, që i kishte më shumë se sa një, sepse i kishte disa bashkëshorte, që të gjithave njëjtë u adante të gjithë atë furnizim që i kishte. Gjithashtu të gjithave njëjtë u adante edhe ditët që qëndronte tek tu, konkretisht netët që qëndronte tek tu. Gjithashtu të gjithave njëjtë u adante edhe kohën që shkonte për të vizituar ditën. Dhe kjo padyshim që ishte nga drejtësia e Muhamedit alaihi salatu wasalam. Dhe tregonte se nëse dikush prej jush ka më shumë se sa një bashkëshorte dhe bën padrejtësi qoftë edhe diçka të vogël në raport, do thot, në favor të njerëz dhe në disfavor të tjetrës. Thot, vije në ditën e gjykimit dhe supet e ti nuk janë të drejta, por njerën e ka, më poshtë tjetërën e ka më lartë, si shkak i zulumet pa drejtësis që ka bërë në këtë botë. Dhe në ditën e gjykimit, të gjithë njerëzit e shohin dhe edin që ky njeri ka qenë zulumqar, ka qenë i pa drejtë ndaj bashkëshorteve të tia. E Muhamedi alaihi salatu wasalam gjithmonë kishte parasysh drejtësinë mbrenda shtëpisë së tij, si në raport me kuën që u adonte atyre, po gjithashtu edhe në raport me furnizimin që u adonte atyre, po gjithashtu edhe në raport me atë se kur udhëtonte që i merrte dhe i shoqëronte me veti Muhamedi alaihi salatu wasalam gratë e tia. Në të gjitha këtu pejgamberi alaihi salatu wasalam e kishte parasysh drejtësinë. Padyshim drejtësia Muhamedit alaihi salatu wasalam ishte edhe me njerëzit të cilët ishin kategori më adopt e shoqërisë, për shembull me fëmijët dhe me shërbëtorët apo rrobat që ishin në rrobat që ishin në atë kohë, do thotë ato që i shërbenin njerëzve. Pejgamberi alaihi salatu wasalam ishte shumë i kujdesshëm që këto shtresat njerëzve që janë pak më të adopta të mos e lihen si shtresa dytësore dhe çdo kushti
ti kesh përdur ata. Për Muhamedi a.s. gjithherë kishte parasysh drejtsin. Sa që Ebu Mes'udi radhiyallahu anhu, një shok i pejgamberit a.s. e kishte një shërptur që kujdesej për devën e ti, por ai në atë dit nuk ishte kujdes ashtu si që duhet, nuk ishte përgadit devën e ti për uthem. Atëherë ai dhe thot, ngriti zërin, i bërtiti ati shërturit të ti dhe e mure atë kamgjikun, dëshiroj që ta godas. Pejgamberi a.s. e shikën të këtë pomi nga mbropa. Dhe Muhamedi a.s. e ngriti zërin lartë. Dhe tha, o Ebu Mes'ud, o Ebu Mes'ud, edhe ai njeri u ndalë. Dhe u këthyë dhe e pa Muhamedi a.s. Tha, o Ebu Mes'ud, ki kujdes dhe ki frikë Allahun Azogjel, se ka për të ardhë një ditë që Allahu Azogjel ka mundësime të amarë hakun që jetu e bëkti. Dhe dije që ti nëse sot ki pushtet dhe ki furcë ndajti, është Allahu Azogjel a i cili ka pushtet dhe furcë më të madhe ndajti se sot ti ndaj këti. Atëherë, thot Ebu Mes'udi, e kom me lëshuar për dorës kam gjikon, dhe kom kërku falje, dhe kom thonë, ja, Rasul Allah, unë e tash e tutje, sëd e tutje, as kujt nuk janë ngrisë mu kam gjikon, e as kënd nuk e qartaj. Një rast i tilë kishtë ndodur edhe me një njëri i cili kishtë marë të njëjtin dhe prim, sa që Muhamedi a.s. e kishtë qartuar rënd, dhe ajë njëri ju tha, ja, Rasul Allah, po kërkoj të ka Allahu Azogjel që të më liraj nga kjo padrejsi që e bëra, duke e liru nga shërbimi em, nga robëria këtë punëtor dhe këtë shërptor timin. Do thot e liroj tërsisht atë dhe do thot kaloj në nivele njerëzve të zët nuk ishin mu të robruar dhe sklev tek dikush. Për këtë Muhamedi a.s. ishte shëmbutyr që mundoj të përhap të drejtësi në mesin ku a jeton të dhe nuk pranën të që t'i bëhi pa drejtësi qoftë edhe ati që është shërptor tek dikush. E lere ma që t'i bëhi pa drejtësi dikuj tjetër në prezencën e Muhamedit alayhi salatu wasallam. Saqë përmendet në hadith vërtet pejgamberit alayhi salatu wasallam që Muhamedi alayhi salatu wasallam urdhëronte për drejtësi me shtazat. Do thot me devet, me do thot shtazat që ata i përdornin atë ku për të hipur dhe kështu me radhë. Pejgamberi alayhi salatu wasallam kishte thënë që askush të mos e ngarkoj ose të mbi ngarkoj shtazën e ti për bartje. Ato le të ngarkoj aqë sa ka mundësi dhe të ushqej mirë konfër asojmë se sa e shfrytëzën dhe sa e ngarkon atë. Njerë për herave Muhamedi a.s. duke qëndru në pranit të disa shokve të ti, erdhe një deve duke vrapuar dhe u afru pranë Muhamedi a.s. sa që njerëzit me nduën se mos po e dëmëtën edhe pejgamberin a.s. Muhamedi a.s. u qu dhe u afru të kjo deve dhe e ledhatoj. Dhe thiri, kush është pronari i saj? I than, filani është ja Rasulullah. E thiri atë e tha, devja erdhe dhe u anku se je duke ngarku, më shumë se sa që ka mundësi të abartë. Keni frika Allah në Zogjel, mës i ngarkani deve të juve më shumë se sa që kanë mundësi të abartin, se nëse sot ju i ngarkani, Allahu Azogjel ka për të rëndu këto shumë në ditë në gjykimit dhe ka për të avendos juve në supe, në qaf dhe ka për të të thënë në ditë në gjykimit bartini, si kurse i ngarkanit dhe kërkanit prej tëre që ti bartin ato qka ju i ngarkanit apo i mbi ngarkanit me to në ditën e kësaj dunjaje, në ditë në gjykimit ashtu do të obligohen ata të i bartin devet të tëre në supe. Për këtë, Muhamedi a.s. urdhëronte të në drejtësi edhe me shtazët. Urdhëronte të në drejtësi edhe me shtazët dhe të regante se drejtësia Allah të Azogjel nuk është e kërkume vetëm që do të bartim në raport njeriju me njerijun, po duhet që të kemi parasysh drejtësin dhe njerijun me shoqërinë dhe me rrethin që e rrëthon atë. Sa që Muhamedi alayhi salatu wasalam kishte sjellur një shembull të mrekullueshëm për drejtësi. Ajo ishte që Muhamedi alayhi salatu wasalam kishte ndaluar që nëse njerëzit dy apo më shumë ushqen hajnë nga një anë hurma, që të mos marr askush nga dy hurma për një herë. Sepse ti i merr dy dhe askush nuk ndoshta nuk ta vren, nuk ta shikon ty dorën. Sidomos nëse është një enë madhe ku ka plot hurma. Por
pasi që të vendoset një enë për të gjithë, të gjithë jeni të barabartë në ato që gjindën brenda enës. Atëherë, duke që të miret nga një, nga një. Dhe nëse miret nga dy tinza, pejgamberi a.s. ka thonë se kjo është nga zulumi, nga padrejtësia, dhe kishtë ndalu pejgamberi a.s. që të miret nga dy hurme ku vendoset një enë të cilën ka plët hurme. Pa dyshim që kjo për të ruajtur drejtsin që Allahu Azhugjel e kishtë kërku që të zbatën të Muhamedi a.s. në mesin e njerëzve ku a jetoj dhe pastaj të vazhdoj kjo drejtsi në mesin e umetet pejgamberit sallallahu a.s. deri në ditën e gjykimit. Nga drejtsia Muhamedi a.s. ishte edhe ajo se kur Allahu Azhugjel ati jep të pasuri, kur Allahu Azhugjel ati i sil të prejt luftës dhe pasuri nga tregtia apo nga tokat të slat i kishte urdhru që të mbileshen dhe të sili ati furnizimi, Muhamedi a.s. i shpërndon të ato me drejtsi. Edhe thonë të, innama ana kasimun, wallahu muati. Unë jam aj që i ndaj dhe obligimi im është që t'i ndaj ato me drejtësi, ndërsa furnizimi është nga Allahu Azhugjel, nuk është furnizimi nga ana ime. Për këtë Muhamedi a.s. kur i shpërndon të ato, i shpërndon të me drejtësi, vetëm nëse kishte ndoj dobi më madhështore që dikuj tipet ma shumë për ta përfitu zemrën e ti në Islam, apo për ta forcu endë më shumë në fej dhe kështu më radhë, pos saj Muhamedi a.s. gjithë herë ndonë të pasurin me drejtësi, sa që pejgamberi a.s. kur njëherë për herave dikush i tha se nuk ke gjyku me drejtësi, a i të regoj që tha, nëse une nuk kam gjyku me drejtësi, dije që une jam i shkatrum, pa dhe ju i në shkatrum. Nuk kam mundësi që une të mësë shpërndaj pasurin me drejtësi, edhe nuk kam mundësi në njëri i shëndush, një besimtar, të mendoj për pejgamberin a.s. se a i bën pa drejtësi, a i bën zulum, a i nuk e përhap, ose nuk e shpërndan atë që Allahu Azhugjel e ka furnizu, nuk e shpërndan me drejtësi. Pejgamberi a.s. kishtë urdhru që të mbahë drejtësia në gjithë gjë, sa që edhe në trupin tunë. Pejgamberi a.s. nga drejtësia që kishtë urdhru, kishtë thënë që të mos mbathet njëra këmbë dhe të jetë tjetra e zbathur. Për shambull, ka nevoj që njëri t'i bëjt disa hapa dhe me mbathë në njërën këmbë këpucën, apo me mbathë njërën këmbë qërapën, dhe tjetër e menon zbathur. Pejgamberi a.s. kishtë ndalu nga kja. Kishtë thënë, li akhla'a huma gjemian, ose të ti zbathë dyjat, apo le ti mbathë dyjat. Edhe kjo pa dushim që shkaku dhe sebepi ashtu që e përmendin djetarët, është se drejtsin pejgamberi a.s. me ka urdru edhe mbes gjymtyrve. Edhe mes gjymtyrve duhet që të mbahet drejtësi. Nga kjo është edhe shembulli i asaj që transmeton Abdullah ibn Omeri, shënon Buhariu dhe Muslimi. Muhamedi a.s. kishte ndalu që të ruhet një pjesë e kukës dhe të lijen flok në pjesën tjetër. Neha Rasulullah s.a.s. anil qaza, ka ndalu pejgamberi a.s. që të ruhet një pjesë e kukës dhe të lijen flok në pjesën tjetër të saj. Dhe kjo është prej drejtësisë Muhamedi a.s. që kuka duhet të ketë tretmanin e njëjtë. Nëse lihen, do të që të lihen të gjithë flokët. Nëse hiqen, do të hiqen të gjithë flokët. E ju të bëjmë dëllime, të arruajmë një piesë dhe t'i lim në piesën tjetër të kukës flokët e gjata. Dhe këtu e shembuj flasim për një drejtësi absolute në të cilën thirrët e Muhamedi a.s. dhe e praktikante në jetën e ti. Dhe me këtë frym i edukante edhe shokët e ti, radhiyallahu ta'ala anhum, dhe pa dyshim që me drejtësi, Allahu Azhugjel i dha ti sukses dhe i dha ti bereqet dhe i dha gjithashtu sukses edhe shokëve të ti që një periudhë shumë të shkurtur kohore arritën që të jenë shëmbulltyr e njerëzimit dhe do të vazhdojnë të jenë shëmbulltyr e njerëzimit deri në ditën e gjykimit dhe ky shteg është i hapur për të gjithë ne. Nëse ne mundohemi që të bëhemi të drejtë dhe drejtësin nuk e kemi të një anshme, po
qoftë ndaj vetës tonë, po qoftë edhe ndaj rrethit tonë, qoftë ndaj atij që është më i lartë dhe ai që është nën neve, me të gjithë ata jemi të drejtë, Allahu Azza wa Jall e zbret prap e rikthem prap atë kohët, ato kohët e bekume në të cilat ka lulëzuar Islami dhe muslimanët, por nëse muslimanët e lejnë anash drejtësinë dhe mirën vetëm me pretendime, Allahu Azza wa Jall nuk e ndryshon gjendjen e tyre për të mirë, sepse Allahu Azza wa Jall nuk ndryshon gjendjen e një populli përderisa ata nuk mirën me ndryshimin e gjendjes së tyre. E kjo padyshim që na thret neve që të munduhemi të ndryshojmë në veten tonë, që të kemi parasysh gjithmonë drejtësinë dhe ta urrejmë dhe të munduhemi që ta largojmë nga mesi dhe shoqëria jonë pa drejtësinë zullumin. Në të gjitha rrafshet, prindi në shtëpinë e tij të mos pranoj që të bëhet pa drejtësi. Mësuesi në klasën e tij, drejtori në shkollën e tij, do të thotë çdo kush në atë ku ka pushtet, të mundohemi të largojmë pa drejtësinë zullumin dhe të urdhërojmë me drejtësi dhe pastaj ta shohim se si Allahu Azza wa Jall në ndryshon gjendjen nga një pozitë që jemi të ollët dhe nuk kemi sukses në një pozitë ku Allahu Azza wa Jall do të na bëj shëmbulltyr për të tjerët. Shikues të nderuar, kjo ishte në pika shkurta ajo çka u përmend për drejtësinë e Muhamedit alayhi salatu wasalam, dhe padyshim që drejtësia e tij ishte shumë dhe shumë më e gjerë se sa kaq që u përmend, por ne vetëm dëshirojmë që të ndriçojmë diçka nga virtytet e Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe të përmendim disa nga to. Pas një pushimi rikthehemi për të vazhduar me një nga virtytet e radhës të Muhamedit alayhi salatu wasalam. Shikues të nderuar, nga virtytet e Muhamedit alayhi salatu wasalam e që gjithsesi ne duhet të mundohemi të ndjekim dhe të kemi hise në këtë, është edhe mëshira pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte mëshirë për të gjitha botrat, ashtu siç edhe shënon Kurani. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ti të kemi dërguar vetëm mëshirë për të gjitha botrat. Mëshira e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ashtu siç përmendet në këtë ajet, është për të gjithë botën. Duke u futur aty njerëzit, besimtarët dhe jo besimtarët, shtazët, shpezët dhe të gjitha gjallësat që jetojnë në këtë gjithësi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte mëshirë për njerëzit mbar se me ardhjen e ti, alayhi salatu wasalam, Allahu Azza wa Jall dëshiron që të shpëtoj njerëzit nga devijimi dhe të sjell të gjitha ata në udhëzim, dhe të shpëtoj nga dënimi dhe të sjell ata të gjithë në shpëtim. Mëshira e Muhamedit alayhi salatu wasalam për njerëzit të mbar ishte se pas ardhjes së ti, Allahu Azza wa Jall nuk do ta shkatërroj njerëzimin me dënime masive, si që kështë e shkatru popujt e më hershëm. Për këtë, pasardhe se Muhamedit alayhi salatu wasalam nuk do të godas njerëzimin një tufan, si kurse i Nuhut alayhi salatu wasalam, që nuk do të ketë njerëz që shpëtojnë vetëm sa ata që hipin në anije. Po gjithashtu nuk do të ketë edhe një zhurëm bubullim që vije nga qieli, si kurse popullet Ad apo popullet Themud, që të shkatrojt të gjithë ata vetëm besimtarët. Por Muhamedi alayhi salatu wasalam, nga mëshira që Allah e dërgoj me te, është se ardhja e ti i siguroj njerëzimin nga dënimi. Besimtarët dhe ju besimtarët. Kuptohet që besimtarët janë të shpëtum, si kurse ishen të shpëtum dhe besimtarët e pejgamberve të më hershëm. Por pa besimtarët janë të shpëtum në këtë dunja, si shkak i mëshirës së Muhamedi alayhi salatu wasalam, sepse ai me ardhjen e ti undalë një lloj dënimi që do ta përfshi njerëzimin. Dhe kjo padyshim që është rahmet i madh nga ana e Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo duhet që ta ngrizë vedien tek ata të cilët e mohojnë Muhamedit alayhi salatu wasalam, që ti lexojnë edhe ata ngjarjet e popujve të mëhershëm në librat fetare, dhe ta kuptojnë se dënimet i kishin përfshi të gjitha ata që kishin mohu,
por tek ummeti Muhammed Aleyhisselam, ata të cilët kanë mohu, nuk i prek dënimin nga qielli. Allahu Azza wa Jall u jep atyre shans dhe u afatizon ata që të binë në vetdija dhe të ndjekin dhe të pasojnë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Gjithashtu, nga mshira Muhammed aleyhi wa sallam për mbar njërzimin, është edhe mshira e ti në ditën e gjykimit. Ajo është mshira e ti që ngritet dhe kërkan të ka Allahu Azza wa Jall që njerëzit të lirohen nga kjo gjendje edhe të dhe t'i marrin dhe të llogari dhe t'i merr ata në llogari Allahu subhanahu wa taala. Ajo është dita e gjykimit, është një ditë shumë e gjatë, 50.000 vite. Dhe vetë do të ketë do të thotë telashe, gojle të shumta, do të ketë frikë të madhe, do të ketë ballafaqim me gjëra që njëri kur nuk i ka pa. E njerëzit në atë ditë bredhin poshtë dhe lartë për të kërku se kush do t'i shpëtoj nga kjo gjendje, duke thënë se edhe jemi të kënaqur që të futemi në xhehenem vetëm të shpëtojmë nga kjo gjendje, askush nuk e merr për sipër që ta los Allahun Azza wa Jall për të filluar ditën e gjykimit. Ai i cili e merr për sipër kët është vetëm Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe padyshim që në atë ditë ai falenderohet nga të gjithë krijesat. E kjo është nga mëshira e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për mbar njerëzimin. Dhe gjithashtu nga mëshira e tij për mbar njerëzimin është se ai ishte dërguar që t'i ruajë dhe t'i largojë njerëzit nga zjarri i xhenemit. Dhe e kishte sjellur një shembull Muhamedi alaihi salatu wasallam. Kishte thënë, shembulli im është sikurse shembulli i një njeriu që ka dal para një zjarri të madh. Dhe insektet në momentin që kanë pa zjarrin u kanë vërsul atij, duke mos e ditë që aty është shkatërimi, djegja atyre, por ka mendu që ka dritë dhe ka nxehtësi. Por Muhamedi alayhis salam thotë, unë dola para atij zjarri dhe munduhesha që t'i largoj ato insekte që të mos mbinë në të dhe të djegën. Por njerëzit më ikën apo ato më ikën dhe binë aty. Pejgamberi alayhis salam thotë që unë jam ai i cili kom Allahu Azza wa Jall më ka bërë pengis që ti ndalë njerëzit mos me shku në xhehenem. Ai i cili ndalët edhe e ndjek Muhamedin alayhisalatu wasallam, bëhet Muhamedi alayhisalatu wasallam, ndjekja e tij, besimin te bëhet pengesë për xhehenemit. Ndërsa ai i cili e tejkalon atë dhe nuk mirret me, do thot, me mësimet e pejgamberit alayhisalatu wasallam, padyshim që përfundimi i tij do të jetë aty ku ai e ka përzgjedhur që të përfundojë, ajo është zjarri. Pejgamberi alayhisalatu wasallam ishte më i mëshirshmi nga të gjitha krijesat. Dhe padyshim që mëshira e tij buronte nga mëshira e pafund e Allahu subhanahu wa taala, dhe Muhamedi alayhisalatu wasallam në nivelin njerëzor ishte krijesa më e mëshirshme. Dhe thoshte pejgamberi alayhisalatu wasallam shpeshherë thoshte këtë fjali. Thonte, ai që nuk i mëshiran njerëzit, leta di se as Allahu nuk ka për ta mëshiruate. Mëshirajni njerëzit në tokë që t'ju mëshiraj Allahu Azza wa Jalla që është në qiell. Dhe vazhdimisht e kishte moto këta se duhet që t'i mëshirojmë, njerëzit. Nga mëshira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij në mënyrë të veçantë ishte se pejgamberi alaihi salatu wasallam e lusta Allahun Azza wa Jall që t'i udhëzoj sa më shumë njerëzit. Padyshim që ata të cilët u udhëzuan dhe ndjekën rrugën e tij, padyshim që është rezultat i duas pejgamberit alayhis sallatu wasallam që bënte Allahumma hdi qaumi, o Allah, udhëzoje popullin tim. Udhëzoje ata dhe mos i dëno. Saqë edhe në momentet më kritike ai tregonte mëshirë dhe nuk tregonte hakmarrje. Kur e përzun banorët e Mekës dhe banorët e Taifit, pejgamberi alayhis sallam met në një vend mes Mekës dhe Taifit, nuk kishte ku t'ia mbante, erdhë meleku dhe i tha, a dëshiron që t'i shkatërroj banorët e këtij vend banimi? Pejgamberi alayhis sallam tregoi mëshirën e tij të madhe që kishte, tha, ju ndoshta don Allahu Azza wa Jall që nga pasardhësit e tyre del dikush që beson Allahun dhe nuk
nuk i bën atij ortak. Për këtë mëshira pejgamberit alayhisallatu wasallam ishte shumë shumë e madhe në këtë dynja dhe ai nga mëshira që kishte ndaj umetit të tij, ndaj ndjekësve të tij, shpesh herë dhe disa veprime që ai vetë dëshiron të ti praktikonte, nuk i praktikonte vetëm që të mos i ngarkoj ndjekësit e mi. Pejgamberi alayhisallatu wasallam në shumë hadith thot: "Laula ana shaqqa ala ummati." Sikur të mos ishte rënd për umetin tim, do t'i kisha urdhëruar që të marrin abdes për çdo namaz. Sikur të mos ishte rënd për umetin tim, do t'i kisha urdhëruar që të pastrojnë dhëmt para çdo namazi. Sikur të mos ishte rënd për umetin tim, do t'i kisha urdhëruar me këtë, do kisha urdhëruar me këtë në shumë hadithe që përshkruhet nga ana e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Saqë ibadetin që mos së shumë t'i dhante dhe aty qetësohej Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe aty pushonte ai alayhi sallatu wasallam që ishte namazi, pejgamberi alayhi sallatu wasallam edhe këtë ibadet e kishte shumë parasysh që ti mos i rëndoj umetin nga mëshira që kishte për umetin e tij, saqë edhe namazin e falte më shkurt dhe i urdhëronte prisit në namaz janë imamet e namazit që ti mos të mos i zgjasin namazet, sepse nga mëshira e dikujt që ndoshta ka ndonjë problem, ndoshta është i lutur të mos zgjatet namazi. Vetë nuk e zgjatte, vetëm për hatër të dikujt që kishte prapë atij, që ka mundësi të jetë i lutur, ka mundësi të jetë i papushueshëm dhe kështu me radhë. Saqë nga mëshira e pejgamberit alayhi sallatu wasallam ishte që futej në namaz dhe fillonte që ta falte namazin gjatë, me momente që ndëgjonte duke çajtur një fushnjë në fund të xhamisë, pejgamberi alayhi sallatu wasallam e shpejtonte namazin vetëm nga mëshira për foshnjën dhe nga mëshira për nënën e foshnjës që të mos preket shpirtërisht kur fëmija i ti, fëmija i saj qanë, ndërsa ajo qëndrën e namaz dhe nuk ka mundësi që ta marrë dhe ta qetësoj foshnjën e saj. Pejgamberi alayhisallatu wasallam ishte shumë i mëshirshëm dhe mëshira e ti ishte që kujdesej të mos marrë në i veprim që pastaj a i veprim të vije dhe të bëhej obligim, pastaj të rënohet umeti me atë obligim. Për këtë, pejgamberi alayhisallatu wasallam namazin në Ramazan, namazin natës, pa t'i dalë disa natë pa t'falë në xhami, do thot me mënyrë kolektive me xhamat, pas tretës natë ishte ndalu dhe kur i kishin e patën pyetur Muhamedit alayhisallatu wasallam pse nuk dole, tha sepse frigohesha që mos po e bën Allahu obligim të falemi natën, pastaj është rënd për ju. Muhamedi alayhisallatu wasallam gjithashtu kujdesej që të mos bëhe që të mos bënte dikush në prezencën e tij ndaj pyetje e që si rezultat përgjigje asaj pyetjes të zbres shpallja dhe të rëndoj muslimanat. Për këtë kështë e zvritur ajeti, la të s'elu anë eshja, in të bedelekum të sukum. Mos pëtni për qështje, nëse ju sëqarojmë ju e dispozitën, atëherë ajo ju rëndon. Për këtë Muhamedi alayhisallatu wasallam nuk pradon të pytje të shumëta që pastaj të vjen përgjigja e rënd për umetin, sepse ajo është e më shërshëm për ndjekësit e ti. Ajo është e më shërshëm për ta. Kur zbriti obligimi i haxhit, pejgamberi alayhisallatu wasallam piu tregon njerëzve, o ju njerëz, kryeni haxhin, shkoni vizitoni Kabën. Një njeri aty që ishte prezant tha, a çdo vit? Pejgamberi alayhisallatu wasallam nuk ja kthei përgjigjen. Ai përsëri e përsërit a tha, a për çdo vit ja Rasulullah, apo për çdo vit më shku me kry haxhin? Pejgamberi alayhisallatu wasallam në fund i tha, po të thoja unë se po për çdo vit, nuk keni mundësi që ta kryeni për çdo vit. Atëherë do të rënduheni dhe do të bëni mëkat, do të merreni gjunohe. Atëherë merreni atë që ju kam dhënë. Për këtë sahabët ishin të edukuar pranë pejgamberit alayhis sallam, nuk e pyetnin për gjërat që ai sqaronte i shpjegonte dhe e dinin që Muhamedi alayhis sallam ishte i mëshirshëm për ta, nuk dëshironte që ti që t'u vështirësoj atyre, sepse njëriut kur i vështirësuat, atëherë shumë rënd e ka që të jetoj dhe të vazhdoj jetën me atë. Pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem ishte shumë i mëshirëshëm, kuptuat edhe me shtresën më të dopt të shëqërisë dhe urdhërante që ti mëshirojmë të shtymt në mosh. Nga mëshira ti ishte që pejgamberi aleyhi sallallahu aleyhi vësallem thënë të
ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا نوك اش نغا ني اي تش نوك دين تي مشيراي تي فاجلت اذا نوك دين تي ندراي تي فيترت بادوشيم تش دوهت تي ديت بوزيتا اتي تش اش مي فيتر اذا تي ندروهت اذا نغا ندريمي تي اش تش ashtu se që kështë të vepru dhe Muhamedi Alayhi Sallatu Wassalam kur e kështë të shliruar Mekën, nga nderimi i tij që ne të shkojmë në shërbim të tyre, jo të presim të vjetrit të na kryneve shërbime. Kur pati ardhur në Mekë, Muhamedi Alayhi Sallatu Wassalam dhe pati do thot shliruar Mekën në vitin e 8 Hijri, Ebu Bekri radiallahu an, baba i tij Ebu Kohafe ishte ende gjallë. Dhe Muhamedi Alayhi Sallatu Wassalam dëgjoi që ai dëshiron të bëhej musliman. Por Ebu Bekri nxitoi dhe e mori e solli atë në prezencën e Muhamedit Alayhis sallam. Muhamedi Alayhis sallam nga mëshira e tij, respekti i tij ndaj babës së Ebu Bekrit, tha: "Pse nuk e lau Ebu Bekr atë në shtëpi? Kisha shku unë në vizitë të tij." Edhe kjo ishte nga mëshira e pejgamberit Alayhis sallam për të shtymtë në mosh për njerëzit që kishin mosh të shtyr dhe ishin më të lodhur fizikisht. Nga mëshira e tij me të vëzhgjet ishte ajo që edhe vetë kishte thënë, nuk është nga nesh ai që nuk i mëshiron të vëzhgjet, ata të cilët kanë nevojë për mëshirë, ata të cilët kanë nevojë për afërsinë dhe butësinë tonë. Muhamedi Alayhis sallam kishte parë një fëmijë të vogël, Umair, duke lozur me diçka një zog dhe i kishte ngordhur pas një kohë ai zogu. Pejgamberi Alayhis sallam i kishte lënë shokët e tij, duke pritur atë, ishte afru pranë këtij fëmijë të vogël. Dhe kishte bisedu, kishte bërë hajgare me të, kishte bërë shaka me të, vetëm që t'ja largoj mërzin dhe brengën që i kishte ngordhur a i zog me të sën lëste. Pa dushim që kjo ishte nga mëshira e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. E të mos flasim për mëshirën e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam kërshin nipave të ti, Hasanit dhe Husejnit, radiallahu anhuma, zotrive të banorve të gjenetit, zotrive të rinisë banorve të gjenetit, pejgamberi Alayhis sallam ishte shumë i mëshirshëm dhe tyre, sa që prej mëshirës ndodhet që ata i hipnin si për pejgamberi sallallahu aleyhi sallam gjatë namazit, pejgamberi Alayhis sallam e zgjathte sejdën vetëm që të mos u aprish atyre lojen. Kishte ndodhur që Muhamedi Alayhis sallam duke mbajtur hutbe të marthua njëri nga ta dhe të rëzohet, pejgamberi Alayhis sallam prej mëshirës që kishte ndaj tyre, nga hutbeja kishte zbritur dhe ishte afru pran tyre dhe kishte tregu që këta janë pjesë e zemrës time dhe pa dyshim që fëmijët dhe pasuria janë edhe sprovë të njëjtën kohë për njeriun. Mëshira pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gratë ishte diçka që ato gratë e pejgamberit alaihi wasallam dhe gratë në mënyrë të përgjithshme që kishin jetu në kone pejgamberit Alayhis sallam e përshkruin se ishte mëshirë pa shembull. Asnjëherë Muhamedi Alayhis sallam nga mëshira që kishte nuk kërkonte nga ato diçka që ato nuk kanë mundësi ta kryenin. Nga mëshira e Muhamedi Alayhis sallam ishte që nëse dëgjonte edhe nëse një grua ka mbet pa kujdes, nuk e ka askën që kujdeset për te, atër Muhamedi Alayhis sallam shkon të mëshirante dhe viziton të atë dhe të regon të gadishmëri që t'i shërbej asaj vetëm duke pas për asysh se aje është edopt dhe ka nevoj që të mëshirohet nga atatës dhe të kanë mundësi që t'i ndihmojnë asaj. Mëshira pejgamberit Alayhis sallam ishte e madhe dhe për shtazët, ashtu si që edhe edinin gjarjen kur ajo devja kishte ardhur dhe kishte kërku nga Muhamedi Alayhis sallam që ose ishte anku tek Muhamedi Alayhis sallam dhe Muhamedi Alayhis sallam e kishte mëshiru dhe kishte kërku nga zotriu i saj që të mos e ngarkoj më shumë se sa që kishte mundësi ta barte ajo dhe gjithashtu në njërin nga udhimet shokët e pejgamberit Alayhis sallam kishin gjetë një shtëpi të zogjve që e kishin marrë zëqët e saj, asaj foleje, i kishin largu për e asaj dhe i kishin prish atë foleje të zëqëve. Muhamedi Alayhis sallam ishte në fillim të karavanit dhe erdh nëna e atyre zëqëve dhe u sill pranë devës së pejgamberit Alayhis sallam duke lëshuar cicërima, por cicërima më të veçanta. Pejgamberi Alayhis sallam urdhëroi që të ndaleshin krejt dhe tha,
ky zog erdhë dhe u ankua tek unë se ju e keni prishur folien e saj. Atëherë, riktheja një folien ku e kishte dhe riktheja një të vezhlit e saj. Sepse a ju u anku tek unë. Dhe mshira pejgamberit a.s. So, so, ishte aqe modhe, so që dhe zëgjt e dinin se kjo është i mëshirëshëm dhe nëse tek aj ankuhemi, pa dyshim që mëshira ti nuk do të alenat të qetë për deri sa ne nuk qetësohemi. Mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte e madhe dhe shumë dhe kishte shumë forma që do të thotë dilte në praktikë ajo, ja, por ajo që neve na intereson është se Allahu azza wa jall e përmendi në Kur'an dhe i tha bil mu'minina raufun rahim, e cilësi me këto dy cilësi i tha për Muhamedit alayhi sallatu wasallam se ndaj besimtarve ishte shumë i but, i dhimshëm, edhe ishte shumë i mëshirëshëm. Pa dyshim që pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam ishte shumë i but ndaj besimtarve, dhe ishte shumë i mëshirëshëm ndaj tyre, sa që në fund të jetës së ti, pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam, kishte thënë, kushdo nga besimtarët që vdes, dhe ka borgj, borgjit i është mbi mu, unë ja paguj borgjin. Dhe kjo ishte nga mëshira që kishte për ta, nga dëmshuria që kishte për ta, sepse borgji është i vetmi hak që nuk e fal Allahu Azza wa Jall përderi sa nuk bën lëshim ose tolerime, apo përderi sa nuk është i kënaqur pronari i asoj pasurie. Do të thot, pejgamberi Ali sa osëm ka thonë, ati që vdes dëshmor rrugt Allahu Azza wa Jall, i falen të gjitha mëkatet, dhe ka qëndru kështu, i ka zbrit Gjibrili, ka thonën, ja Rasulullah, të gjitha i falen me përjashtim të borgjit. Atër pejgamberi tha, Gjibrili erdhë më tregoj se borgjit nuk i falet. Atëherë e kuptoj pejgamberi alesasom që çfarë rëndësie ka kjo, dhe dinte që nëse vdesin, edhe që sahabët shumë prej tyre ishin të varfër dhe kishin borgje, nëse vdesin atë gjendje dhe shkojnë në ahiret, do të kenë padyshim llogaritë të vështira atje. Atëherë pejgamberi alesasom nga mëshira e tij kishte marrë përsipër që të gjithë atyre që vdesnin t'u paguaj ai vetë borxhet, vetëm që t'i liroj ata nga ajo llogari e vështirë në ditën e gjykimit. E mëshira madhështore Muhamedit alayhi sallatu wasallam paraqitet në ditën e gjykimit. Në momentin kur Allahu azza wa jall e lejon atë që të bëj atë shefatin e madh, ndërmjetësimin e madh dhe të filloj dita e gjykimit dhe i thuhet Muhamedit alayhi sallatu wasallam sel tu'ta. Lëp të jo Muhammed, qka dëshiron ne kemi për ta dhenë. Fjale e parë që thot Alehi Salatu Sam, është umeti, o Zotu ne kërkoj umetin tem me shpëtu, o Zotu ne kërkoj umet jem me shpëtu. Dhe pa dyshim që kjo të regon për mëshirën e madhë dhe kujdesin e madhë dhe mëshurin e madhë që ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për umetin dhe ndjekësit e ti. Pastaj në gjdo stacion prej stacioneve të ahiretit, aty ku miren librat, ka për të ardhë Muhamedi a.s. që të ndërmjetësoj për umetin e ti që të marrin librin nga djatha e tëre. Dhe aty ku mbartën, ose ku matën veprat, ku vendosën në peshore, do të vishë të bëjnë ndërmjetësim për umetin e ti që të vendosën veprat sa më shumë në peshoren e anës së veprave të mira. Gjithashtu do të jetë pranë siratit kur e kalojnë besimtarët umetit të tij siratin dhe ka me bu dua Allahumma ummeti Allahumma sallim o Allah umeti jam o Allah shpëtim për umetin tim. Dhe kjo kallëzon mëshirën e skajshme dhe mëshurinë e skajshme që kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij. Lutu Allah azza wa jall që neve të na bëj umet meritor ndaj këti pejgamberit të madhërishëm Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, edhe të vedisohemi që të ndjekim atë në gjithë sen të vogël apo të madhe, edhe të krenohemi që jemi pjesë e umetit të ti, dhe gjithashtu lusë Allah në zogjel që të na mundësoj të përfitojmë nga cilësi që i kishte Muhammedi aleyhi sallallahu aleyhi wasallam, edhe ne të bëhemi të mëshirëshëm, edhe ne të bëhemi të kujdesshëm, edhe ne të bëhemi të dhimbshëm për ata që i kemi në pushtetin apo në rrethin ton, dhe gjithashtu
Të lusim Allahun Azza wa Jall që të na shpëtojë të gjithëve në ditën e gjykimit. Me kaq e përfundojmë. O sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.